Ministra Grivilorn në projekta apo themi iniciativë për punëtorët e viteve 90 që janë larguar nga puna me dhunë nga sistemi atëhershëm sërb. Na thoni, deri ku keni arritur të drejtimi? Synojmë që ta të njëjtë stazhet gjithë atyre që janë larguar dhënë shumë nga puna në vitet 90-99. Përveç këtij ndryshimi, në plotësim ndryshimin e ligjit që kemi dërguar për miratim në qeveri fillimisht dhe pastaj në parlament, do të jetë rregullojmë edhe një padrejtësi tjetër. Ne jemi dëshmitar që pensionistët kontribut pagues, një herë përfitues të ndonjë skeme tjetër meritore, kuadër të skemave pensionale, siç është rasti me familjet e dëshmuarve, prindit dëshmuarve, në momentin kur pensionohet, ai padrejtësisht pyetet cilën pension do ta marrësh. Pensionin në kontribut pagues apo atë që i prindit dëshmorët. Edhe unë kontroj që kështë e pa drejtë, sepse pensioni kontribut pagues është do të garantohet për kontributin ndjerëse, punë për punë që e ka bërë. Nërsa pensioni që i pet familjes në mend të merites, në mend të mirë njohes që shteti bën për dëshmorën, unë kontroj që kjo është një padrejtësi që bëhet këtyre kategorive dhe të synojmë që familjet e dëshmorëve, e skema të cilat të rregullohen në kuadër të ligjit për kategoritë të dalur nga lufta, të mos sankcionohen me pensionin kontribut pagues. Dhe çështja e tretë që synojmë ta adresojmë me këtë procedurë ndryshim është ne kemi parë që përkundër moshës së shtyrë pensionistan obligohen çdo 6 muaj të paraqiten në sportelet në pension në zyrat e pensioneve në kuadër të Ministrisë Punës dhe Emergjencës Sociale për të parë nëse janë një jetë për të parë adresën e tyre dhe po përpiqem që këtë dispozit, e cila është në kuadër të ligjit, ta nxjerrim nga ligji fillimisht dhe të mos heqim dorë duke ushtruar kontrollin atë kuptimin nëse janë një jetë, sepse ne jemi e dimë në të kaluarën ka pasur raste kur familjarët edhe nuk i kanë paraqitur familjarët e tyre që nuk janë një jetë dhe ka vazhduar ai pension të rrjedhë në gjirollarinë atij pensioniste edhe për një kohë në kohë kur nuk ka qenë një jetë. Ne do të nxjerrim mekanizma të tjera, akte të tjera të cilat do të përpiqem të avojmë kontroll edhe nëse do të kemi raste të tilla. Jemi në gjendje pandemie dhe skema sociale në një farë mënyre nuk është aq e kënaqshme për qytetarët në këtë situatë, por edhe as punëtorëve të cilët punojnë, por edhe atyre që me maqen e largur nga puna për shkak të situatës me virusi korona. Cili është angazhimi i ministrisë këtë drejtim që sa do pak qytetarëve, për të themi punëtorëve, të jetë në krah në këtë gjendje, në këtë situatë të rëndë. Kemi menduar që pas të miratojmë konceptin për reformën e asistencës sociale, në ligjin që do të hartojmë, të eliminojmë disa kritere të cilat unë konsiderojmë janë diskriminuese, siç bëhet fjala i moshës 5 vjeç, ndër tjera një familje për të përfituar ndihmë sociale duhet ta ketë një fëmijë në moshën 5 vjeç. Dhe unë shpesh bëj pyetje, po çfarë lehtësie i krijohet një familjes nëse ai fëmijë mbush 5 vjeç që ndalet asistenca sociale? Do ta eliminojmë këtë. Dhe ne kemi paraparë që deri në moshën 18 vjeç fëmijët të jenë familjet të mos sankcionohen në si kriter për pengesën dhe përfitimin e ndihmës sociale. Madje kemi planifikuar që në ligjin e ri edhe shumë e cila aktualisht gëzojnë familjet përkatësisht fëmijët e familjeve në asistencë sociale që është pasur të gjenet mundësia për të paktën të shkohet me dhëtero, ka mundësi buxhetore në këtë drejtim nëse ka gatishmëri politike. Dhe për fund, sa është aktiv inspektorati punës në menaxhimin e situatës në këtë pandemi, kur dihet se një pjesë e madhe në sektorin privat, por edhe në sektorin publik largohen për dorë nga puna dhe përgjësia i mbetet të skuat? Unë të them që inspektorati është gardiani i monitorimit të zbatimit të ligjit të punës, po kur flasim për punën që bën inspektorati dhe kur flasim për drejtat e punëtorëve, të cilat rregullohen në bazë të ligjit të punës, e them shumë hapur që ne kemi aktualisht një ligj të fuqisë punës, i cili ka në shumë incidente rasteve ka paqartësi në qartësimin e situatave të ndryshme dhe shpesh inspektorati si implementu, si monitoru zbatimit të këtij ligji ndodhen në situata të palakmueshme. Unë duhet të them që inspektorati kryen detyrën me përkushtim, krahas obligimeve që kemi tash kohë të pandemisë, sepse ju siç e dini përbashk inspektorati punës i tregut i shëndetësisë për të dalë në ndihmë në luftimin dhe për ndalimin e pandemisë, konkretisht në zbatimin e masave dhe kriterëve dhe rekomandimeve të profesionistëve mjekësorë,